Mesnata e gjeti i sheshin Skënderbej të zbrazët dhe pa atmosferën që sjellin njerëzit. Spektaklin e fishek zjarëve këtë vit bashkia e shvendosi në 12 njësit administrative që qytetarët të mundin të ashinin këtë në balkonit e tyre. Ndërkohë të pakët ishin qytetarët të cilët vendosën të dilnin në mesnat për të shijuar atmosferën në qendër të kryeqytetit, por më pas ata janë shpërndar nga efektivët e policisë duke mos lejuar asnjë grumbullim të mundshëm. Kam dalë të festoj vitin e ri, me gjithë të kohë pandemia duhet festoj. Ka një kufizim pësa e përket rregullave të pandemisë? Po, ka kufizim, po ka marrë që nga jashtë duhet të shikoj këtu në shesh, si gjithmonë. Ku jetoni? Në Gjermani. Si janë kushtet andaj kufizimet? Kufizimet janë pak më të rënda se këtu, po thoj që ka më shumë kufizimet sa këtu. Ju kështë munguar e kryeqyteti Shqipëria? Po, shumë fare. Shumë bukur. Çfarë doni të uroni për të fundit? Gëzuar gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, uroj begati, shëndet dhe bardhësi. Të zbrazda ishin edhe rrugët në kryeqytet. Më së tepërmi qarkullonin makinat e policisë për të kontrolluar për lëvizje të mundshme. Ndryshe nga vitet e kaluara, kur në zonën e ish blokut, lokalet e natës gëllonin nga muzika e lartë dhe argëtimi të rinjve, këtë fundërim viti, këtu mbi zotëron qetësia. Aktivitetet janë mbyllur që prej orës 8:30 të mbrëmjes për shkak të kufizimeve të pandemis. Në orët e para të vitit 2021 erdhë në jetë edhe tre foshnje. Jam e lumtur pa fund, besa ime erdhi dhurat nga Zoti. Pa dyshim bekimi më i mirë në këtë vit të vështirë pandemik. Pa tjetër për të gjithë. Brenda 10 minutave të para të vitit 2021, lindën tre foshnje, që janë të treja të seksit femër, të cilat gëzojnë shëndet plot. E para ishte me operacion dhe dy të tjera lindje normale, me pesha 3-400, 3-800 dhe 3-900. Viti 2020 do të mbahet mend si viti i pandemisë globale e cila nuk ushse u askënd. Në spitalin infektiv u trajtuan edhe pacientët e parë me koronavirus, ndërsa për të përhapur më tej në të gjitha spitalet COVID. Edhe këtë fillim viti 2021 betejë për dhjetra dhe qindra pacientë infektuar me COVID-19 është e njëjta si ajo e një viti që lan pas, rifitimi i shëndetit të plot dhe vazhdimësia e jetës normale.